Halloween-i një si festa e ringjalljes së të gjithë shpirtrave sipas gojdhënave dhe legjendave që prej viteve 1745. Halloween është një fest në origjin pagane që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku njihet si festa e dytë që festohet si më e rëndësishme pas Krishtlindjeve. Gjatë kësaj feste, sipas një regjistrimi të përgjithshëm amerikan, në Shtetet e Bashkuara janë rreth 36 milion fëmijë që trokasin në përdyer duke thënë ëmbëlsirë dhe pije. Në Shqipëri, kjo fest filloi të njihet më së shumti pas viteve 90. Dhe gjithmonë e më tepër, po merr për masa të mëdha duke u bërë një datë veçantë për të rinjt, të cilët dalin natën dhe festojnë duke veshur kostume që personifikojnë personazhe të frikshme, të frymëzuar nga filma thriller dhe kostume të personazheve të showbizit që kanë krijuar një stil të tyre. Më së miri e kanë përqafuar këtë ditë studentët e shkollës profesionale New Generation, të cilët edhe pse në hapat e tyre të parë me shumë profesionalizëm kanë mbushur ambientet e brendshme të shkollës me një punë ku talenti dhe dija kanë dhënë një rezultat tepër të përshtatshëm për natën e 31 tetorit, ku gjithçka do të duket e frikshme dhe fytyrat e njerëzve, kryesisht të rinjve. Çfarë duke i pikturuar gocës? Duke i pikturuar të qafa një pjesë të çar, ku do i vendosë edhe gjelpëra, si kur është e qepur. Përse kjo zgjedhje mendoni që i shkon portretit të saj apo karakterit? Si një zgjedhje imja dhe midis gocës, një zgjedhje që sëse e kam provuar më para dhe do doja ta provoja. E, kuptoj. Juve për çfarë studioni? Për parukeri të avancuar. Çfarë vitin e jeni? Jam në vitin e dytë, mbaruam pjesët e studimit të make-upit dhe tash i provojmë veten tek ajo çfarë kemi mësuar. Çfarë ke bërë kështu vajzës? Ja keni ndryshuar formën e gojës, nga kështu që është normale, kemi dosë. Normalisht ajo nuk flet dot, nuk mundet të flas? Jo, kam zgjedhur një vajzë turp. Se nuk ka nevojë fol. Përse keni zgjedhur këtë lloj karakteri? Për çfarë bëhet fjalë? Kush personazhi ky? Dhe për çfarë? Ja, është thjesht një gjallë frikshme, të Halloween. Që ja nxerim ose një dentist i keq, ka të vendos vam për sprapsht. Po shumë e frikshme. Juve për çfarë studioni? Për parfumeri të avancuar. Për parfumeri të avancuar, ku përfshihet ndoshta edhe pak studim për make-upin? Po, sa po kemi marru studim për make-up? Kemi zbulu këtë të pëlqime të Halloween-i, me ndryshu. Ose make-upi kinematografik më shumë. Për sa i përket festës së Halloween-it, e keni një ide çfarë është kjo festë? Mund pëlqen se mund të shpreh talentin. Duam të bëjmë diçka të shpejt, flesh në shtëpi. Çfarë mund të bëjmë për shembull? Në kushte shtëpiake sepse kjo është shumë e komplikuar. Me një ton të zi mund të rrisim këtë pjesën e kafkës. Çfarë personazhi kemi këtu? Këtu kemi Hulkun, është një imitim i një reperi. Çfarë po e bën? Çfarë është ky materiali jeshil që i ke vendosur në fytyrë? Në fillim i vendosim ngjitës, pastaj është një boj që është inkas për këtë. Ne jemi kursante që kemi zgjedhur të bëni këtë personazhin për festën e Halloweenit tek personi që rikaqur tani dhe që është duke u punuar. Më thuaj pak, çfarë mund të sugjeroje njerëzve nga shtëpia për të bërë shpejt edhe bukur për 31 tetorin? Diçka shumë të thjeshtë dhe diçka sa më të bukur. Materiale make-upi, normalisht? Po, pa tjetër. Gjdo vajzë, gjdo kush i ka ca penela ca për të nxjerë një diçka për Halloweenin. Emri i personazhit që po punoni tek vajza, kush është? Gjizi. Në këtë rast, po punoj mbi një djalë, është një punë e cila bëhet mbi cilin personazh? Personazhin e kartave. Ju që jeni duke punuar, mund të na thoni për çfarë studioni këtu për make-up? Për estetik. Për çfarë kemi një rast që do të bëjmë personazhin e kartave, do të punoni shumë sa shohun me letrat e bigjozit. Si është mentuar? Pak a shumë. Meqense Gotha studion për estetik dhe pjesën e make-upit, kemi vendosur të sjellim diçka të thjeshtë, jo të egzageruar. Shpresojmë që dalë e njëjta gjë. Për sa i përket festës së Halloweenit, ma do mendja që duhet të keni një informacion çfarë është, e dini? Festa e dekorve thonë, po meqense është diçka, domethënë thjesht tridhim, është më shumë si histori, pak a shumë si filmi Coco që është për botën e përtejme dhe
është thjesht çdo gjë imagjinare, domethënë që ti je fantazi, ti jep një adrenalinë që të bësh frikë njerëzve, a kupton? Është diçka që thjesht përdorim imagjinatën, përfitojmë një person, një personazh domethënë që është jo real, e ne bëjmë real të jetueshme. Po bën një vajzë djallosh? Po, një djallush të vogël dhe të bukur, një kostumisht. Përse keni zgjedhur këtë personazh? Ju pëlqen ju? I pëlqen vajzës apo i përshtatet për karakter? Mendoj se më së shumti i përshtatet festës që ne po organizojmë dhe që po i përshtatemi më së miri të mundemi edhe ne. Me çfarë materiale ke punuar atje? Për shembull tek flaga këtu në ballë. Mund ta tregosh pak atje? Një kartopicet e qarë, e ngjitur me ngjitës të posaçëm për lëkurën, me fondatinën edhe me tone, kafe, të zeza, ngjyrat e tokës në pak fjalë. Ju studioni për çfarë këtu në New Generation? Unë për make-up artist. Ju jeni make-up artist që shkon perfekte dhe punës që po bëni sot? Shumë faleminderit. Për festën e Halloweenit, keni një informacion? Po që është festa e të vdekurve edhe të shpirtrave. Këtu kemi një tjetër punë të çuditshme, ti nuk fle dot e di, por do të na flasi vajza që punon. Kush është ky personazhi? Le të themi që kemi imituar një clown, por në një mënyrë të frikshme. Është diçka kombinim imagjinate me një foto që kam parë dhe ka dalur kjo, domethënë. Është në proces i sipër, s'ka përfunduar. Patjetër, është e dukshme. Po ju për çfarë studioni në New Generation? Për parukeri të avancuar, jam në shkollë të veçare. Është viti im i dytë këtu edhe ja sugjeroj të gjithë edhe pse jo. Je mirë? Po, normalisht, normalisht. Edhe është e dukshme dita dite, sepse ti çdo ditë mëson diçka të re. Nuk është se një ditë, domethënë është një gjë monotone, nuk është as pak. Talenti dhe dia do të bëjmë patjetër të tyre. Unë shikoj që rezultatin e ka dhënë tek puna për këtë vajzën. Ju po bëni personazhin tuaj për Halloweenin. Ju e dini historikun e kësaj feste? E dini që është një festë pagane, amerikane? Po, domethënë është festa e të vdekurve, shpirtrave që rikthehen. Pavarësisht se këtu në Shqipëri nuk është se festohet shumë, por që është diçka që po rritet viti pas viti, domethënë. Edhe gjë që është shumë e bukur. Një pyetje bëjnë të gjithë teleshikuesit e në televizion tani nga ekrani. Çfarë mund të bëj unë për këtë festë në kushtet e shtëpisë? Shpejt e shpejt diçka të shumë flesh, shumë të shpejt. Mund të marrësh një panel, domethënë mund të bësh disa dhia këtu si tip Meri Mange, Carrieta. Mund të bësh buzët e zeza, nuk ka asnjë lloj, domethënë thjesht diçka sa më ndryshe, nuk është sa më të frikshme. Ti mund të bësh të gjitha e zezë, varet nga imagjinata. Ky personazhi këtu, tek celulari, është ky personazhi këtu, në fakt, që është punuar më së shumti, ndoshta mund të ketë mbetur diçka e vogël. Unë të përshëndes, ti mundesh të flasësh apo jo? Po. Okay. Kush je ti këtu? Cili personazh apo është një trillim? Interneti dhe jemi munduar pak a shumë ta sjellim. Që e keni realizuar shumë bukur, më duket një punë shumë e mirë. Çfarë ke studiuar ti? Parukeri të avancuar, make-up edhe tonjë. Tek make-upi, si janë djemt? Janë të durushëm? Realisht, jo dhe aq, po mirë. Mirë. Për festën e Halloweenit, çfarë ke menduar që të bësh me këtë pamjen tënde? Të trëmbësh vajzat apo cila është ideja që ndihmi juaj? Po. Apo ndonjërin e veçantë? Ka edhe ndonjërin e veçantë. Personazhi që jeni duke realizuar, kush është? Është i trilluar, i sajuar, apo është një rikthim nga filmat horror? Në fakt është sajes, këtë vit është bërë pak trend çarja e lëkurës, që mendova dhe unë ta realizoj. Sa po e përcollëm një informacion, këtë vit çarja e lëkurës është në trend, mund të praktikohet më së shumti. Ne mundemi ta bëjmë këtë në kushtet e shtëpisë me pak dedikim apo është pak e vështirë? Duhet profesionalisht të realizojmë. Jo, kam përshtypjen që mund të krijohet edhe në kushte shtëpie. Është diçka e lehtë. Vetëm duhet të kesh pak punë, duhet të kesh durim, po normalisht. Ndiheni komod në arsimin dhe të gjitha dijet që po merrni nga New Generation? Absolutisht që po. Ka qenë zgjidhja ime e parë dhe mendoj se është zgjidhja ime e dur për jetën. Zëri i kësaj shkolle Rezarta Hamzallari nënvizoi për kujdesjen me profesionalizëm për studentët e frymëzuar nga stafi i kësaj shkolle profesionale. Dhe pohon se Halloween nuk do të jetë vetëm një fest ku studentët do të përfaqësohen me punimet e tyre, së shpejti ata do të bëhen gati për festat e nëntorit.
tashmë është kthyer edhe në traditë, studentët të përjetojnë atmosferën e kësaj feste. Kështu që kujdesohemi duke performuar ambientet e shkollës si për festë të Halloweenit dhe gjithashtu nëpërmjet grimit që ata i realizojnë njëri tjetrit, kryesisht studentët e vitit të dytë grimojnë studentët e vitit të parë dhe kursantët, realizohet një atmosferë e tillë që ju edhe e pat, domethënë nga afër. Normalisht të gjithë studentët marrin në vitin e dytë akademik informacionet mbi make-upin dhe këto informacione teorike që ato i marrin i vënë më së miri në praktik në festa të tjera si në rastin e festës Halloweenit. Duke që janë profesionistë në hapat e parë dhe që pritet të bëhen profesionistë më dhe nesër, ku i shikoni të gjithë këta studentë të ardhen afër të tyre? Jam e bindur që po, në çdo qendër estetike, në çdo sallon bukurie, pse jo në televizione, duke ofruar grimin për artistët, për këngëtarët, pra grimin profesional. Ashtu sikur se kanë dalë breza shumë të suksesshëm që na kanë bërë krenar për njohuritë që ju kemi dhënë, nuk e vjen në dyshim që edhe brezdi që ju sot pat ka për të qenë shumë i suksesshëm në punën e tyre. Kjo nuk është vetëm një fest që ata arrin të realizojnë me punën e tyre në New Generation. Ka pasur edhe raste të tjera apo pritet të ketë edhe përfaqësime të tjera në festat e radhës? Patjetër, ne i japim shumë rëndësi jetës studentore brenda për brenda institucionit, kështu që kujdesohemi që çdo fest ta festojmë dhe të ndijmë atmosferën e saj, siç radhës do të jetë 28-29 nëntori. Dhe kështu me radhë, festat e fund vitit dhe kështu me radhë. Pra për çdo fest organizojmë një mini fest brenda shkollës. E di që nuk jam shumë e pritshme deri tani, po më njëherë pas përfundimit të kësaj interviste do të bëj dhe unë diçka për imazhin tim. Uroj që të kaloni një Halloween sa më të lumtur, sa më të gëzueshëm për këtë 31 tetor. Ne ritakohemi në Punë të Ata të radhës.